Futbollistët e kombëtares shqiptare zbritën pas ditën e të ënës në fush për të përgatitur për ndeshjet eliminatore me Turqinë dhe atë me Moldavinë, që do të luajnë në 11 dhe 14 tetor. Tekniku Edi Reja u foli kuqezimve për rëndësinë e madhe që kanë këto dy takime për të mbajtur gjallë shpresën për të shkuar në Europian. Pas fjalimit të 73 vjeçarit, futbollistët të cilët kishin luajtur të dielën u larguan nga qendra servitore, ndërsa pjesa tjetër punoi me ushtrime shkrytëse në Tropikal. Radio Televizioni Ora mëson se Tomas Trakosha, Gentian Selmani, Kris Liqose, Ylber Ramadani, Kejdi Bare, Ledian Memushaj dhe Ermir Lenjani preferuan notin dhe ushtruan në pishinën e hotelit për të riaftësuar muskujt pas impenjimeve në fundjavë, por edhe nga udhëtimet e gjata. Lojtarët zgjodhën fizioterapinë dhe masazhin relaksues. Në dispozicion të trajnerit të reja ishte i gjithë grupi i futbollistëve me përjashtim të kapitenit Elsej Dysaj, i cili pësoj një dëmtim të rënd në ndeshin që Napoli luajti kundur Torinos. Shkodrani do të qëndroj disa javë jashtë fushave të blerta dhe në këto kushte nuk do tjetë pjesë e grupit për dy ndeshit kualifikuese. Ivan Balliu është në pole position për të zvëndsuar Ysajn, me gjitha të, deri tani reja nuk ka bërë asnjë lëvizje.